plazhi Italës, gradualisht po plotësojnë gjithë kërkesat dhe pritshmëritë e pushuesve vendas dhe tuaj, numri i cilëve sa vjen dhe po rritet. Shërbimet e përmirësuara, qetësia, çmimet e përfavorshme dhe mbi gjitha pasardhia e ujit dhe rrërës janë arsyet kryesore që e bëjnë plazhin Italës si vendi i preferuar për të kaluar pushimet e sezonit të verës. Impuls pozitiv i kanë dhënë zhvillimit infrastrukturor të këtij plazhi dhe investimet private. Afër bregut të detit janë ngritur dhe këto 20 vila pushimi prej druri me një arkitekturë karakteristike alpine, të cilat dallojnë për cilësinë e ndërtimit dhe kushtet e ofruara ndaj pushuesve. Prengëlleshi, bashkë me dy djemt dhe dy vëllezërit e tij, që në vitin 2000 pasi bleu token, konform ligjit ngriti këto vila, të cilat i ka kthyer në shërbim pushuesve, duke krijuar një biznes familjar që po ja shikon lëvërdit. Me këto mundësi punësimi, Prenga me dy djemt dhe dy vëllezërit e tij ja dolën mban për të mos provuar udhën e vështirë të emigracionit si njëri prej vëllezërve, tashmë i rikthyer në biznesin e tij. Frekuentimi është në maksimumin e vet. Pra, gjë që thotë që njerëzit që vinë këtu dalin të kënaqur dhe ai që ka një herë nuk është larguar asnjëherë. Pushuesit, me thënë drejtën, i kemi nga gjithë anët. I kemi nga gjithë anët, nga gjitha trevat shqiptare. I kemi nga Kosova, i kemi nga Maqedonia, i kemi edhe jashtë kufive të trojës shqiptare. I kemi nga Italia, i kemi nga Anglia, nga Gjermania, nga Zvicra, nga Suedia, nga Belgjika, Çekia, shumë. Pushues vijnë të huaj, ke parasysh, ata nuk rrinë shumë, pushojnë 2 ditë, 3 ditë, por ku largohen, largohen me përshtypje të jashtëzakonshme. Edhe vetë pushuesit shprehen të kënaqur për çfarë u afrohet në këto vila. Unë jam shumë i kënaqur që vi për të disatin vit tek plazhi Italës. Edhe posaçërisht këtu ku jam tani te kompleksi Valini. Më bëjnë përshtypje edhe banesat me një arkitekturë të shkëlqyer dhe me kushte shumë të mira. Seriozisht të them, këtu uji është 24x24 me televizor, me të tëra kushtet, me çmime që mu besoj nuk vras në asnjë. Maj men, gosa ime e vogël erdhi herë, kam pas zënë diku tjetër, se kam pas ditë, erdhi këtu të këj shoqet vete, ishte e vogël goza. O babi tha, po pse s'na qo të kompleksi Valini, tha, sepse aty ishte Amerikë këtu, babi, edhe unë, që ka shumë vite që unë nuk ndroj këtë plazh të kompleksi Valin, jam shumë i kënaqur. Kush e dëgjon dhe kush vjen e provon, ka për të net këtu, si që kom netu ka 10 vjetë. Fare pran vilave, kanë ngritur dhe restorantin e tyre, ku kuzhina me prodhimet fresh të deti të peshkuara aty afër si levrek, karkalec, koc, kalimare e fruta deti, janë menyja e preferuar e pushuesve që kanë zgjedhur vilat Valini në bregdetin e plazhit të Talës. Ky kompleks funksionon edhe me rërën, funksionon edhe me lokalin, pra jemi munduar që të ndërthurim gjithçka që pushuesit të jenë sa më të kënaqshëm, sa më të relaksuar, që aty të mos mungoj asnjë gjë. Kjo sipërmarrje private këtu në bregdetin e Talës është një model që flet shumë për mundësitë e mëdha të biznesit dhe të punësimit.